Përshëndetje miq të YouTube dhe mirë se erdhët në këtë episod. Pasi ndreket të bollshme në përmet, nisemi drejt bregut. Destinacioni fshati Qeparo, por për të arritur atje na duhet të zgjedhim. Të ndjekim rrugën e asfaltit përmes Këlqyrës dhe Tepelenës, apo të marrim shkurt përmes malit të Dëmbelit, një rrugë që thuhet se është e thjeshtë, e shkurtër, por vërtet shumë më e bukur. Si fillim ne zgjodhëm malin, por sa larg mund të na çojë rruga kur nata afrohet? A do të vazhdojmë në errësirë? A do të kthehemi pas? Apo do të ngrem tendën në mes të maleve? Asnjë prej nesh nuk e dinte çfarë po vinte, por përgjigjet i gjejmë bashkë në këtë episod. Lëvizëm ngadalë nga restoranti duke lënë pas qytetin e Përmetit që sikur po flinte në diellin e pasdites. Në ajër, ndjej ende aroma e fushave si të arta dhe zhurma e vjosës që s'pushon kurrë. Përpara nesh ishte një rrugë që nuk kishim ndjekur kurrë më parë, jo nga rastësia, por nga zgjedhja. Kishim vendosur të kërkonim një rrugë ndryshe. Një rrugë që nuk kalonte nga Tepelena, por ngjitej drejt maleve. Drejt një rruge që pak e përmendin, por askush nuk e harron. Rruga e Dëmbelit. Por ende nuk ishim marrë vendimin përfundimtar. Lëviznim drejt daljes së qytetit, ndërsa rruga shtrihej para si për të pyetur edhe ajo: a do të zgjidhnim rrugën e të gjithëve, apo rrugën që provon pak nga pak secilin? Ndërsa i afrohemi urës së Mbresdanit, dilema mbetet pesull. Rruga e zakonshme, apo ajo që të tundon por s'të fal? Vendimi do të vijë shumë shpejt. Arrim në një pikë ku rruga ndahet. Para nesh shtrihet segmenti që të çon drejt Tepelenës, rruga klasike e sigurt e njohur. Por majtas, një kthes më e ngushtë dhe pa shumë trafik nis të ngjitet drejt maleve. Aty është rruga për në Dëmbel, përmes fshatrave të Zagorisë. Shikojmë njëri tjetrin pa shumë fjalë. Zgjedhja është e heshtur, por e qartë. Motori kthehet majtas. E kemi bërë tonën këtë rrugë, tani s'ka më kthim pas. Pasi ndjekim kthesën dhe rruga fillon të ngjitet lehtë, përpara nesh shfaqet ura e Mbresdanit, e gjatë, e ngushtë, e krejtësisht jashtë kohe. Në krahun e majt shohim urën e vjetër, e coptuar nga koha dhe fatkeqësitë. Kavot e kputura dhe pjesët e shembura flasin për një kohë kur gjithçka bëhej më thjesht, por që s'mbjetoi. Ura ku kalojmë ne nuk është në gjendje shumë të mirë. Hekurat ansor janë të ndryshkurt, përkulur, sikur s'kan më asnjë lloj fuqie të ndalojnë kënd. Drasat që mbulojnë strukturën janë të vjetra, të kalbura dhe të thyera në disa vende. Kur motorët kalojnë mbi to, çdo moment prodhon një zhurmë që të hyn në kock, një krak i fortë, i pasigurt që të bën të mos marrësh frymë, derisa të jesh në anën tjetër. Por e kalojmë, një nga ato ura që s'të harrohet. Jo nga bukuria, por nga tensioni. Dhe përpara nesh, rruga ngjitet. Është e ngushtë por e asfaltuar dhe e qetë. Gomat kapin mirë dhe për disa minuta gjithçka duket e thjeshtë. Por me çdo metër që fitojmë në lartësi, asfalti nis të zhduket. Në vend të tij shfaqet çakulli, fillimisht i imët, pastaj më i fortë, më i papastër. Rruga nis të dridhet lehtë në rrotat e motorit dhe çdo kthes të fton të mendohesh. Pas disa minutash ecje takojmë një burr të moshuar. Dalojmë pranë tij dhe e pyesim për drejtimin e duhur. Ai ngre kokën ngadalë, sheh motorët tanë dhe thot: "Do ta mbani majtas sa të dilni te qafa, rruga është pak e keqe, por kalohet." Falenderojmë, buzëqeshim dhe nisim ngjitjen përsëri. Rruga tani ecën mes kontrastesh. Herë mbulohet nga pemë të dendura që krijojnë një tunel natyror mbi ne, herë zbulohet krejtësisht me anë të zhveshura ku sheh luginën që po lën pas. Një pamje që të lë pa frymë. Bëjmë një ndalesë të shkurtër sa për të parë prapa dhe për të kuptuar se ku jemi. Kurë? Po tem. Ha? Çapo? Seriozisht? Çka? Kurë nga trova. Rofi. Hajde dino.
dhe pastaj vazhdojmë. Rinisemi dhe pas pak rrugë asfalti humbet plotësisht dhe mbetemi mbi shtresë të ashpër çakulli. Rruga bëhet më ngadalt, më teknike. Dhe më pas kuptojmë se kemi gabuar. Një kthesë lën pas ose një shenjë pa vënë re. Kthehemi me kujdes duke ruajtur ekuilibrin mbi terrenin e pabarabartë. Në kthim takojmë një burr tjetër që po lëvizte me makinën e tij. E pyesim dhe ai na tregon me dorë. "Po t'jam bani te shtegu djathtas thot. Rruga është një çik kështu, po hëse me motora kaloni." E ndjekim udhëzimin, rruga tani nuk është më rrugë, është një shteg. Çakull dhe gur të sheshtë, të lëmuar nga koha, por që për ne janë sfidë pas sfide. Motori kërkon kujdes në çdo manovrim që ne bëjmë, gjithmonë ngadal. Ecim me durim metër pas metri derisa mbërrim në një pikë ku rruga ndahet sërish. Ndalojmë, shikojmë pak përreth dhe pyesim veten, po tani nga t'ja mbajmë. Pasi e kontrollojmë zonën, vendosim të kalojmë në djathtë, pasi ana tjetër çonte në një rrugë të mbyllur. Këtu nis edhe pjesa më e vështirë e udhëtimit ton. Rruga bëhet gjithnjë malore me çakull dhe gur të lirë. Me çdo ndalesë terreni tregohet më i ashpër. Disniveli është i tillë që nëse nuk arrin të vendosësh këmbët mirë në tokë, një gabim i vogël mund të çojë në rrëzim. Dhe pikërisht kjo ndodhi. Njëri nga çunat rrëzohet në vend. Dy shokët e tjerë vinë me shpejtësi dhe na ndihmojnë. Motori ngrihet, adrenalina ulet dhe vazhdojmë mëtej. Pas shumë kthesash, ngjitjesh dhe dilemash, më në fund arrim në majën e dhëmbelit. Para nesh hapet një pllaj e madhe, si e dal nga një film. Bimësia e artë sa të shoh syrit, tundur lehtë nga era e mbrëmjes. Një fushë që të jep ndjesinë e lirive të pafundme, si ajo ëndra për lirinë që sheh gladiatori. Ndalemi për ta përjetuar. Nuk flitet, vetëm shikohet. Vazhdojmë rrugën. Majtas një pamje që të mbërthen, horizonti me fusha e kodra të buta. Djathtas, madhështor dhe i heshtur ngrihet mali i Çajupit. Por magjia e pamjes nuk e zbut as pak vështirësinë e rrugës. Zbritja fillon dhe me të edhe frenimet, terreni i keq dhe rrëshqitje. Ecim ngadalë me shumë kujdes. Në një moment vendosim të ndalojmë në një bujtinë në afërsitë të Oshtevës, por ngatrojmë rrugën dhe duhet të kthehemi sërish pas. Kur afrohemi bujtinës, rruga është e pjerrët dhe e rrezikshme, dhe pikërisht aty një tjetër rrëzim. Drini bie nga motori, por për fat nuk pëson lëndime dhe gjithçka kalon me sportivitet. Madje edhe bëjmë disa foto për kujtim. Prit është foto. Po tani e bëm që e bëm. Qeshim, ngrejmë motorin dhe vazhdojmë drejt bujtinës. Por i zoti shtëpisë na thotë se nuk është hapur dhe nuk ka se si na shërben. Na sugjeron të vendosim tendat pak më poshtë, por vendi nuk është as pak i përshtatshëm. Dhe pikërisht këtu bateria e kamerës mbaron. Pjesa tjetër nuk u filmua. E dim vetëm ne dhe e mbajmë mend vetëm ne. Por vendosim të ecim edhe pak, në errësirë drejt sheperit. Pasi mbërrim në shepër, gjejmë një bujtinë që në ato orë të vonë na hapi portën. Zonja e shtëpisë na priti me buzëqeshje dhe na shtroi një darkë të ngrohtë. Ishte fundi që na duhej.
Fjetëm të lodhur, por me atë ndjesi që vjen vetëm kur ja del në fund. Të nesërmen të karikuar, gati për pjesën tjetër të udhëtimit. Por kjo është për episodin tjetër. Nëse ju pëlqeu kjo pjesë e aventurës sonë, mos harroni të lini një like, të bëni subscribe në kanal dhe të na lini një koment me mendimin tuaj. Ju faleminderit dhe shihemi në episodin tjetër.